Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Mje këtë japin në urdhër, para se të flini vendos në limoni në sqetull, arsueja do ju lerë pa fjal. Limoni mund të zvëndësoj vërtet një nga kozmetikat që keni në tualetin tuaj dhe më konkretisht deodorantët që përdoren edhe për djersitje për këtë qëllim mund të përdorni limonin. Mënyra është të tepër e lehtë. Gjithçka që duhet të bëni është të, të prisni një fet limoni dhe të fërkoni butësisht sqetullat me të. Dy mineralet që përmban limoni, magnezi dhe kaliumi, kanë në vetë antibakteriale dhe përveç kësaj, kur aplikohen në sqetull, mund të balancojnë në, në mënyrë efektive nivelin e pahshit të lëkurës. Tani që e dini se mund ta përdorni limonin si deodorant, A do të vazhdoni të blini për sëri spray ose dërdorant të shtrend në dyqane, të cila ndoshta mund t'jene dhe më pak efektive dhe mund t'i ritojnë në lëkurën t'uaj. Nëse e krasojme limoni një dërdorant natural me sëpërkatin e shtrend në treg, pa tjetër që do të zithnit limoni. Nuk mund t'jemi kurë dhe sigur për kimikatet dhe toksinat që mund të përape në sëqetula kur përdor një spray dërdorant dhe aplikoheni ato dhe mund të çojnë lehtësisht në infeksione serioze. Në rastin e limonit, substancat të tilla të dëmshme përjashtojnë plotësisht. Prania e acidit citrik në të është faktori natyror që ndihmon dhe eliminon aromat e pakëndshme të dërsitjes, ndaj nëse keni një problem të tillë, mjafton që t'i jepni shancin limonit dhe ta provoni atë dhe nuk do të pendoheni. Gjithashtu limoni ka shumë veti të tjera a ju si edhe gëzim dhe një qere më të mirë. Përshka se limoni është i pasur me vitaminën C dhe lëndu shqyese, njët për veti të pastruese dhe gjadëron edhe qerën tuaj. Lëngu i limonit ju hidraton më shpejt nga të gjitha lëngjet e tjera. Prisni në feta limonin edhe lueni fytyrën me të. E lini të veproj për 5 minuta dhe më pas e shpëlani me ujtë tëftohtë. Gjithashtu limoni do t'ja për bukuri lëkurës suaj. Lëngu e limonit i e përmje për suaj dhe lëkurës një bukurim më të madhe dhe një qerë më të mirë. Êshtë një nga grume që shërben edhe për të shërruar plagët edhe për të qetsuar dhe Shumë produkte bukurie mund të zvëndësoni duke përdorë lëngë limonit të freskët. Po vetit e limonit nuk maroj në këtu, ato janë të mira edhe për shëndetin e thonjë dhe. Duke kombinuar tre lukë gjedhe me vaju liri dhe një lukë gjedhe me lënk limoni, ju kryoni një përzjerje që u jepë thonjve shumë ndryqim. Acit i limoni ndihmonë në forcimin e thonjve, dërsa vaju lirit i hidraton ato. A ju jepë shkëlqim flokve. Një përzjerje me lënk limoni edhe me ujtë të ngrohtë, jepë rezultate të shkëlqyera për flokët. Me këtë përzjerje lueni flokët dhe e lini për një orë, pasta e lani si zakonisht. A i zbut bryllat e thatë. Limoni zbut lëkurën e fytyrës në të njëjtin efekt ka edhe për bryllat. Në një tasë përzjeni lënk limoni me shot buke dhe u bëni masajim bryllave. Në banë zbog thinë në në kontrol, nuk e përzjeru i gjëngjefi lënk limoni dhe vajulliri, do të kryoni një mask e cila do ju ndihmoj në parandalimin e kryimit të zbokthit në flok. E aplikoni këtë mask në flok dhe u jetë një atyre shëndetin më të mirë. Në të gjitha përdorimet limoni mund të gjendet në gatime ose në trajtime naturale të produkteve shëndetësore shumë të vlefshme për organizmin tuaj. Nëse nuk e keni ditur, limoni mund të përdoret edhe në bukurie. Limoni mund të përdoret edhe madje edhe është efektiv në mbajtjen në lëkurës dhe shëndetit të flokve më të mirë. Në këtë video do ju s'jedhim disa mënyra se si mund të përdorni limonin për bukurie në tuaj limoni do të hidratoj i buzët të aja. Ka shumë faktore dhe produkte që bëjë në buzët tona të duken më të thata. Para se të flini, vendos një pak limon në buzë dhe ato do t'je në kretësisht të hidratuara në mëngjes. Përdore një limonin edhe në nësqetullat të Limoni do të largoj e rësimin e lëkurës në nësqetullat të dhe po ashtu do të veprojë si një dorë dorat aciditeti që gjendet të limoni eliminon bakterje dhe që shkaktojnë aromën të keqe. Bëni një përzjerje me lënk limoni mjalt dhe tërshër, e vendos një përzjerje në nësjetëla tuaja dhe e lini të qëndroja ashtu për një orë. Limoni do të eliminoj edhe puqrat e zeza. Limoni funksionon shumë më mirë në pastrimin e fytyrës në largimin e toksinave që mund të shkaktojnë në e zeza në fytyrë. Kaloj e limoni në lëkur dhe e linjë të qëndroj për 10 minuta. Siguroni që gjatë kësaj kohë, të mos e ekspozoni në djelë sepse kjo mund të shkaktoj njolla në lëkurën tuaj. Lëngu i limonit ndihmon në mirë mbajtje në lëkurën suaj. Limoni është shumë i mirë edhe për personat që kanë një fytyrë të i ndyrshme. Para se të flini, shtrydhni një limon dhe përdojnë një lëngu në ti në fytyrë. Për shkak të karakteristikave antibakteriale, limoni do të ndihmojë edhe në largimin e yndyrës së tepërt nga lëkura juaj. Ajo është i mirë edhe për trajtimet që mund të bëhen gjatë natës pasi në kontakt me djedhin mund të shkaktojë njolla. Limoni mund të përdoret në shumë mënyra. A i largon shenjat të fytyrës. Vendos një lëng limoni në zonat ku keni probleme me shenjat dhe e linit të qëndroja ty për të paktën 15 minuta më pas duhet të apastroni fytyrër. Kjo është një metodë shumë efektive për shenjat për të larguar gjithashtu edhe të gjitha problemet e saj. Përdore një limonin edhe për të zbardhur flokët tuaj. Limonin është shumë efektiv në zbardhjën e njërës të flokëve tuaj. Vendos një pak lënk limonin në flokën tuaj dhe ekspozohoni në djevë flokët tuaj do të kene një njërë më të hapur dhe po ashtu do të duken më të shëndechëm dhe plot shkëlqim. Pas ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bunit like dhe ta shpërndani dhe atër në profilin të uaj në mënyrë që do informohen dhe miqët e tu. Limoni vlerësohet si një nga përbërsit më të mirë në fazën e bukuris naturalet të lëkurës dhe jo vetëm kajqë. Ajo është një nga përbërsit më efektiv në mbajtjen e shëndetit më të mirë, A i mund të përdore në shumë drejtime, por qka nuk e kemi dëgjuar, ëse limoni mund të ofroj një veti shumë të mirë në duke në tuaj të jashtme. Në këtë vitë të ju njuhi me disa arsye për duhet të ndaleni dhe të blini limon në dyqanet para ushqimore dhe do të shikoni se sa benefitet do të keni në shëndetin tuaj. Miksoni disa pika uj kokosi me lëngu në një limoni në këtë mënyrë do të merë në një trajtim shumë efektiv si pastrues. Kokosi do t'i hidratoj lëkurën ndërsa limoni do t'a pastroj dhe do t'i hapa sa një ndryqim. Ajo mund të përdore si një zbarduas për bryllat dhe për gjunjat. Nëse bryllat dhe gjunjat tua janë në disit të zinjë dhe me një diferencë nga pjesa tjetër e trupit, thjesht e fërkoni atë me limon të prerë. është një zidhja mjaft efektive në duken më të mirë të shëndetit të këmve tuaja dhe jo vetëm kaqë. Mund të duket shumë e bukur për të qene vërtet, por duke qene se limoni ka aftësi antibakteriale, a i ndihmonë në trajtimin e akneve. Mjafton të shtryni limoni në lëkurën tuaj ku e keni problematike, ta bani aty për disa minuta, dhe në këtë mënyrë, do të arini të realizoni një përqindje më të mirë të trajtimi të puchrave në fiturën tuaj. Limoni mund të përdoret në ushqime për të mirat e ti janë të panumërta, edhe për bugurin e lëkurës dhe atë të flokëve. Ajo është një pastru e sidal për shëndetin e lëkurës suaj të fytyrës. Përzjeni lëngu në limonit atë të kokoshit për të arritur që të kryoni një përzjerje efektive në trajtimin e lëkurës suaj. Kështu do të fitoni gjithashtu shumë benefite në largimin e papastrëtive, pucrave dhe mbyllje në akneve të cilat janë të degraduara dhe mbi të gjitha, limoni mund të përdore në recetat të ndryshme ushqimore për të si edhe shumë benefite. Limonin mund të përdore një për ushqimet për të mirat e ti janë të panumërta edhe në bukurin e jashtme. Limoni mund të ofrojë shumë vlera për lëkurën tuaj. Ajo është i domës doshën për kuzhinën, i shkëllqyëshën për lëkurën dhe për flokën tuaj. Kjo agrume është një koncentrati e zakon i vlerave ushqimore. Limoni është shumë i pasur me vitaminën C dhe përdoret për të parandaluar së mundit të ndryshme, është i qmuar për bukurin e lëkurës dhe të flokve dhe është i përkryer për salatat të domazdoshme ushqimore. Pas i ta digjonit këtë video, dhe juftoj ati bunit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tukë.